10 vendet e fuqishme që mbështesin Palestinën. Palestina nuk është vetëm. Ka vendet e fuqishme që jo vetëm e njohin Palestinën si shtet, por ofrojnë edhe mbështetje ndërmjet ndihmave financiare dhe diplomatike. Në këtë episod të sotëm, ne do të shikojmë 10 vendet që mbështesin Palestinën. Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini përsëri në BE Vet. Ky episod ishte shumë i kërkuar. Kështu që unë dua që ju djema të qëndroni deri në fund në mënyrë që të mos u mbisni asnjë nga informacionet në këtë episod, ndërsa ne shikojmë këto kombe të fuqishme që mbështesin Palestinën. Duke filluar nga numri 10, kemi vendin e Pakistanit. Pakistani ka qenë një nga vendet kryesore në shprehjen e mbështetjes së tyre për Palestinën. Ka pasur demonstrata në gjithë Pakistanin në solidaritet me palestinezët. Demonstruesit mbanin gjithashtu flamuj pakistanez dhe palestinez në shumë vende demonstrimi në gjithë vendin, pasi kryeministri Imran Khan bëri thirrje për një ditë solidariteti. Gjithashtu, komendet e ministrit të jashtëm pakistanez, Shah Mahmud Qureshi në CNN, janë bërë virale dhe ai e ka bërë të qartë se cili është qëndrimi i Pakistanit kur bëhet fjalë për Palestinën dhe Izraelin. Ka ende lidhje, xhepa të thellë. Çfarë do thotë ajo? E po, ata janë njerëz me shumë ndikim. Dua të them ata kontrollojnë mediat. Dua të them, unë do ta quaj atë një vërejtje antisemitike. Irlanda. Parlamenti irlandez ka miratuar së fundmi një mocion që dënon aneksimin de facto të tokës palestineze nga forcat izraelite. Tani, kjo e bën atë vendin e parë të Bashkimit Evropian që përdor këtë frazë specifike, aneksim de facto, në lidhje me veprimet e Izraelit në territoret e pushtuara palestineze. Ishte gjithashtu një video nga një parlament irlandez të cilën shfaqet Richard Boyd Barrett, duke diskutuar këtë çështje me palestinezët. E po, ai klip është bërë viral. Mesazhin e tij e kanë marrë shumë më tepër njerëz tani për shkak të ngjarjeve aktuale, shumica të cilave kanë ndodhur që nga Oslo. Ju lejoni që kjo të ndodhë? Pse e lejoni të ndodhë? Nëse jeni serioz me vendimin për t'ua dhënë këtë tokë palestinezëve, është absolutisht e jashtëzakonshme. Ambasador, a nuk po na merr për idiot? Ndërsa mund thuash përballë se ju e keni seriozisht kërkesën për paqe, por ndërkohë do të pushtoni tokën palestineze. Në vazhdim kemi Indonezin. Ministri i jashtëm indonezian Retno Marsudi tha në një konferencë virtuale për shtyp: Indonezia do të vazhdojë të punojë me popullin dhe kombin palestinez në luftën për të drejtat e tyre. Ai kishte thënë gjithashtu se Indonezia do të vazhdojë të bëjë më të mirën për të mbështetur Palestinën në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s. Pastaj ishte presidenti indonezian Joko Widodo, i cili ka dënuar rapor forcat izraelite dhe dhunën kundër palestinezëve, veçanërisht në xhamin Al-Aqsa. Ai po i kërkon Këshillit të Sigurimit të OKB-s të marrë masa për shkeljet e përsëritura të kryera nga Izraeli ndaj palestinezëve. Më pas në këtë listë është vendi Suedis. Suedia ishte në fakt vendi i parë i Bashkimit Evropian që njohë Palestinën si shtet. Margot Wallström, e cila ishte ministre punëve të jashtme për Suedin atë kohë, në vitin 2014, tha këto fjalë: është një hap i rëndësishëm që konfirmon të drejtën palestineze për vetëvendosje. Njoha e sotme është një kontribut për të ardhmen më të mirë, për një rajon që për një kohë të gjatë është karakterizuar nga negociata të ngrira, shkatërim dhe zhgënjim. Disa do thonë se ky vendim vjen shumë shpejt, kanë frikë se është shumë vonë. Në numrin 6 kemi Arabinë Saudite. Përfaqësuesi i përreshëm i Mbretërisë Arabisë Saudite në Organizatën e Bashkëpunimit Islamik, Saleh Ahmad al-Suhabani, tha se shkelit izraelite bie ndesh në mënyrë flagrante me parimet e së drejtës ndërkombëtare humanitare dhe kundërshtojnë rezolutat e Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Arabia Saudite gjithashtu i bën thirrje komunitetit ndërkombëtar të ndërmarrë veprime të menjëhershme për detyruar Izraelin të ndalojë të gjitha praktikat që shkelin drejtat e popullit palestinez dhe citoi: të cilët kanë vuajtur shumë dhe janë ende duke luftuar për të marrë drejtat e tyre më të rëndësishme legjitime, për të krijuar sigurinë, arritjen e një rritje ekonomike dhe përmirësimin e kushteve të tyre. Duke vazhduar këtë episod, tani në numrin 5 ne kemi vendin e Iranit. Sipas kreut të Korpusit të Gardës Revolucionare Islamike të Iranit, Hussein Salami, Irani mbështet luftën palestineze kundër Izraelit. Ata gjithashtu nuk e njohin Izraelin si shtet. Zyrtarët iranianu kanë bërë thirrje kombeve të bashkuara dhe gjithashtu kombeve të tjera muslimane që të fillojnë të ndërmarrin veprime dhe të ndërhyjnë për ndaluar Izraelin e apartheidit që të sulmoi Palestinën. Gjithashtu,
presidenti Iranit, Hasan Rouhani, filloi ta ngrej këtë çështje me Turqinë, duke thënë se Irani dhe Turqia duhet të bashkohen si dy lojtarë kryesorë në të gjithë rajonin për të nxitur OKB-n dhe Organizatën e Bashkëpunimit Islamik të luftojnë kundër krimeve të Izraelit. Turqia. Presidenti i Turqisë Erdogan e ka bërë zërin e tij të dëgjohet. Ai me zë të lartë dhe të qartë i ka kërkuar botës që ndërmarrë veprime efektive kundër forcave izraelite, veçanërisht në dritën e sulmeve në Xhamin Al-Aqsa, sulmet në Jeruzalem dhe gjithashtu në shtëpitë palestineze. Presidenti Erdogan e tha këtë në një postim në Twitter: Jeruzalemi është të vetë bota dhe muslimanët, ata janë vetë njerëzimi. Ai tha gjithashtu se mbrojtja e nderit dhe dinjitetit të qytetit të shenjtë të Jeruzalemit ishte detyrë e çdo muslimani në botë. Numuri 3. Na sjell në Egjipt. Egjipti është një kom që vazhdon të ofrojë ndihmë humanitare për palestinezët e ka dërguar një delegacion nga gjysmëna e kuqe egjiptiane në rripin e Gazës për të parë se cilat janë nevojat më urgjente të njerëzve atje. Egjipti thotë se kjo është në përpjekje për të ofruar ndihmë dhe ndihmë në fusha të ndryshme, si dhe gjithashtu për të afirmuar rolin udhëheqës të Egjiptit në mbështetjen e popullit të Palestinës. India ishte në fakt një nga vendet e para që njohu shtetin e Palestinës në vitin 1988. Tani kur kthehemi në vitin 1996, India hapi zyrën e saj përfaqësuese në Autoritetin Palestinez në Gaza, e cila më vonë u zhvendos në Ramallah në 2003. Nëse kthehemi në vitin 1975, India u bë vendi i parë jo arab që njohë organizatën shërbimtare palestineze si përfaqësuese të vetme të popullit palestinez, dhe ftoi atë të hapte një zyrë në Delhi, Indi. Dhe më pas në vitin 1988, kur PLO shpalli një shtet të pavarur të Palestinës me kryeqytet Jeruzalemin lindor, India e njohu më njëherë. Dhe vendi me cilin përfundojmë në numrin 1 është Kina. Kina e njohu shtetin e Palestinës edhe në vitin 1988. Dhe që nga vitin 1992, Kina ka krijuar vërtet marrëdhënie të shkëlqyera diplomatike me Izraelin dhe gjithashtu ka mbajtur marrëdhënie të përzemërta me Palestinën. Por këtu është çështja me ngjarjet e fundit. Sipas Global Times, ata raportuan më 28 maj 2021 se Kina do të ofrojë 1 milion në para të gatshme për ndihmë humanitare urgjente për Palestinën dhe gjithashtu 1 milion dollar të tjerë për doza vaksine për ndihmuar refugjatët. Ambasadori Chen Zhu i Kinës i bëri thirrje Izraelit të respektojë rezolutat përkatëse të OKB-s dhe të ndaloj prishjen e shtëpive palestineze dhe gjithashtu dëbimin e popullit palestinez. Ata gjithashtu i bën thirrje Izraelit të ndërpres gjerimin e vendbanimeve, si dhe të ruaj dhe respektoj vendet dhe shenjta në qytetin e Jeruzalemit. Në regull, kjo është gjithçka që kam për ju në këtë video. Ky ishte një vështrim i 10 vendeve të fuqishme që mbështesin Palestinën. Përpara se dilni nga këtu, lini një like nëse kjo ju pëlqeu. Gjithashtu mos harroni të shkruani poshtë në seksionin e komenteve se çfarë keni menduar për çdo gjë në këtë video. Kjo është ajo që na pëlqen të bëjmë këtu në BE Vet. Ne na pëlqen të kemi një bisedë me ju për çdo gjë që flasim. Mirë po, deri herën tjetër, qëndroni të mrekullueshëm, qëndroni të edukuar. Dëgjohemi në videon tjetër.